Do të shkojmë drejt për së drejti në Düsseldorf aty ku do të startojë në orën 21 ndeshja mes Shqipërisë dhe Spanjës. Me mua në një lidhje direkte është Ardit Salia nga kryesia e tifozave Kuqezi. Sapo ta mundsojmë edhe një herë lidhjen, do të shohim edhe atmosferën që është përçuar përgjatë ditës së sotme nga të gjithë tifozët ku sipas gjasave dhe burimeve bëhet me dije se në stadium do të jenë rreth 35 mi shqiptar. Si të shojmë edhe në këto pamje, shmarshimi i tifozave që kam bërë në rrugët e Düsseldorfit ditën e sotme, teksa është veshur Kuqezi me ngjyrat Kuqezi dhe si kundër traditat tona, valet, të cilat kanë përfshirë edhe qytetarë të tjerë përveç tifozve, si kundër edhe spanjol, të cilat do t'jenë në stadiumin e Düsseldorfit ditën e sotme në orën 21, një ndeshje shumë e rëndësishme për Shqipërinë, mbetet për t'u parë rezultati nëse do të kemi mundësinë të kalojmë grupin me këtë ndeshje apo loja e ekipit Kuqezi do të mbyllet këtu. Është një atmosferë jashtëzakonshme, sikundër edhe qytetaria e treguar në dy ndeshjet e para nga tifozët Kuqezi, ashtu si kundër dhe ditën e sotme në Düsseldorf, teksa kanë përshkruar rrugët e qytetit duke vallëzuar, teksa shihen qartë pra edhe tifoz spanjol, cilët janë përfshirë në këtë atmosferë fantastike nga tifozët Kuqezi. Kjo është një tjetër pamje, qartazi spanjollët kanë marrë pjesë në këtë ceremoni.